10 fëmijë të fshatit Sosi janë lumturuar festave të fund vitit në një program argëtues, duke marrë dhurata të ndryshme të përgatitura nga zonja e parë Odeta Nishani, së bashku me fondacionin Vodafone Albania. Zonja e parë shprehu kënaqësinë e madhe që ndodhi mes fëmijëve të fshatit Sos në këto ditë festash dhe gjithashtu ftoi 4 fëmijë të kësaj shtëpie për të festuar së bashku me familjen presidenciale natën e madhe të ndërimit të viteve. Është shumë e rëndësishme periudha e fëmijërisë. Në këtë periudhë krijohet personaliteti i njeriu. Gjithashtu, është shumë e rëndësishme që këta fëmijë të përkushtohen shkollës dhe dijes. Është shumë e rëndësishme që të rriten me njëri tjetrin në mënyrë që të përballojnë sfidat e vështira të jetës. Me gjithë zemrën e emër gjithë stafit që është bashkë me mua sot këtu, t'i themi gëzuar edhe kalojmë një festë të bukur. Gjatë kësaj veprimtarie, zonja e parë vizitoi edhe një shtëpi brenda në fshatin Sos, ku ndodheshin disa fëmijë bashkë me nënën e tyre. Festa vijoi me këngë, recitime, valle të fëmijëve, si dhe me shfaqje të ofruara nga cirku i Tiranës.